الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وصحبه أجمعين. تندروار فلندروم الله عز وجل ذا برشنديتم محمد صلى الله عليه وسلم شوكت أتي ذا تجثتا شنديكن روغن أتي ديرن الديتن أفوندت بران الديتن أجوكيمت. Do të flasim rreth një çështjes, sidomos për fillestarët në namaz, ata të cilët janë besimtarë të sinqertë dhe kanë filluar namazin, pra e kanë kuptuar vlerën e namazit, e kanë kuptuar vlerën e këtij ibadeti, këtij adhurimit të veçantë, i cili është madhështor në Islam, pra namazi. E ata të cilët janë fillestarë nuk dinë mirë me u fal, nuk dinë mirë me fal namazin. Edhe pse Allahu na mëson që i shikon ai zemrat. Te Allahu është shumë e rëndësishme zemra, pra qëllimi i punës. Pra kur ti e bën një punë, jo me pas zemrën e pastër edhe mos më fal namaz. Ose dikur që thotë kam zemrën e mirë, mos më fal namaz. Jo në këtë mënyrë me kuptu. Por ti kur don me punu diçka, me vepru diçka, qëllimi i zemrës. Ashtu që është në mësën edhe pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ku thot, inne me l'a'malu bin njet, vërtet gjdo vepër është si pas njetit, ose me njetin e saj, varët se qysh e ki njetin, pra ata që falin namaz, me njet të pastërt, Allahu ja pranën. Edhe nëse, kanë disa lëshime nga padituria, ose deri sa të mësojnë atë qështje. Si do që tjetë, tash ka edhe aplikacione, ka libra, ka mjaft mundësi që me umësu pra, që se qysh me falë namazin. Mundemi me falë namaz duke shqyqu në liber, pra e marim një liber, lidhemi në namaz dhe shohim aty pra në fletat e saj, se si po falet aty në namaz, pra në liber, që ashtu të falemi edhe ne. Ose me i lexu suret, ose ato ajete, ato fjalë, dhikrin, se qysh me vepru, ato me i lexu edhe ne mund të themi të njëjtën kohë duke falë namaz. Gjithashtu, edhe aplikacion në telefon. Pra, mund të lëshojmë aplikacionin, të lëshojmë afer që të ndëgjohet zani, ose që të mund të lexojmë aty, edhe ne të falemi njëkohësisht. Pra, nëse merret tekbiri fillestar, në aplikacion thot Allahu Akbar, edhe ne duhet të themi Allahu Akbar nga se fjala e aplikacionit nuk vlen. Nuk vlen. Duhet të jetë fjala e jon. Aplikacioni gjithashtu nuk është imam, nuk është me marë si kur në gjami, i lidhemi imamit ose i mbështetemi e pastojmë imamin në namaz. Ndërsa në shtëpi, aplikacionet përmes telefonit nuk janë imam. Pra, nëse aty thuhet Allahu Akbar, edhe na duhet të themi Allahu Akbar. Pastaj aty fillon Subhaneke, Allahumma wa bihamdik, wa tebarak ismuk. Edhe ne duhet të përsëritim këto fjalë, ashtu qysh na mëson pra ky lloj aplikacioni në telefon. Sidoqë të jetë, pra, besoj që e kemi të qartë, e kemi kuptu se çka mund të jetë kjo çështje. Mundemi dhe ka argumente nga sahabët të cilët kanë fal namaz, nuk e kanë ditë Kur'anin përmendsh. Pra, disa ajete ose disa sure që ne duhet t'i themi, mund të mos i dim përmendsh. A bën me lexu duke qenë në namaz? Po bën. Bën me lexu. Gjithashtu këtë marrin edhe disa nga hoxhallart, ose imam të cilët dalin për taravi, nuk e din Kur'anin përmendsh, ose e din, por nuk ka mundësi që me gabu. Atëherë çka bën? Duke falë namaz, e merr një Kur'an të vogël, edhe e lexon ato çka ka me lexu në ato rekate. Pra, a mund të veprojmë kështu? Po, është e drejt me vepru pra një gjë të tillë. Duke falë namaz, me shiqu dikon me lexu, ose me ndëgju diçka, sidomos për fillestarët, pra qysh tham, bën me lexu ose me ndëgju aplikacionin edhe ne duhet me i përsërit ato fjalë. Shpresoj që e kemi kuptu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.